Jemi mësuar që në punin shtetërori të shohim djem, por ky nuk është rasti i Valentinës, e cila ka ardhur nga Pogradeci dhe e vjon studimet në shkollën e mesme teknike Kolmar Gjini në Shkodër. Teksa e pyet për këtë profesion, Valentina përgjigjet: "Edhe pse duke puna vështirë mund ta bëjnë edhe gocat." Edhe Arturi, ardhur nga Librashti, tregon se kjo shkollë është më afër tregut të punës. Zgjella të studioj në shkollën pijore për një arsye më të mirë, për të bërë një inxhinier dhe për të arritur qëllimin tim në këtë shkollë. Drejtoria e shkollës Elbana Leshaj thotë se shkolla ofron dy drejtime studimi, ndërkohë që vitet e fundit ka patur një rritje të nxënësve që duan të mësojnë në këto profesione. Falë mbështetjes shumë të madhe që AKPA bashkë me qeverinë shqiptare kanë dhënë duke ofruar bursa, gjysmë bursa. Kjo gjë sigurisht që ka patur një impakt mjaft pozitiv. Shkolla Kolmar Gjini ofron dy drejtime, drejtimin e pyjeve dhe drejtimin e përpunimit të drurit. Unë do ju drejtohesha prindërve që të zgjedhin profesionet për fëmijët e tyre. Duke përfunduar studimet në shkollën pyjore, kanë mundësi që të ndjekin praktikat në biznese. Ju ofron punësim të garantuar. Nga 7 nxënës që kishte të regjistruar në klasën e 10 disa vite më parë, aktualisht vitin e shkuar në drejtimin e pyjeve u regjistruan 22 nxënës, duke rritur interesin edhe tek vajzat.